Kurse torturat e tjera kanë qenë me direktiva nga njerëzit e byros, për shembull Kadria Zbiu ka vdekur në duart e torturuesve, i janë shkulur gjitha dhëmbët e gojës. Ju shkuleshin thonjt. Dhe për të është dhënë urdhri, po thua, nga po sigurisht jepi urdhër nga larg, për shembull tek fiqiret e shehu janë përdorur edhe drogra për në marrjen e hetuesisë. Ishin dhe tortura poshtëruese, për shembull lidhja nëpër tualet, urinimi, futja e jashtëqitjes në gojë ishte për t'i poshtëruar, për t'i thyer shpirtërisht, që pastaj ata mund të bënin çfarë të donin me këtë person. E kishin në formë plasteline më vonë. E kuptoj. Me drejtë përmendet torturat për t'i denigruar, për t'i poshtruar, digja për shumë organeve seksuale, thash ka lista shumë e gjatë e torturave që janë përmendur edhe që janë listuar. Unë doja të ndalesha pak të tentativa për të shëndërimin e vajzës. Pra, nuk e di, mbase edhe Migeni mund të ndërhyj, në cilat raste përdorej. Pra, që të kuptojmë, kjo përdorej në rast... Po, Eros. Kjo ka qenë masive në fillimet në vitet 45 deri nga vitet 65. Ka qenë masive, kryesisht në hetusinë atë kohë.